Erdhe koha rubrikës nostalgji, rubrikës më dashur për juve, cila është me fotografi që udhtojmë në përkohë me mysafirë ndryshëm. E unë sot kam knasin që kam mysafirë Elvana Shalën, ambasadore e vullnetit të mirë për Kosovën, që do të flasim me të për kredet tuaj për jetën e saj dhe karrierën. Mirëmëngjes Elvana, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Qyshje, fillimisht a e mirë? mirë, faleminderit jo. A mi e faleminderit, a je personi i mëngjesit as gjorë gjithë mën herët, apo? Jo edhe aq, nuk jam personi i mëngjesit, ma shumë jam i natës, kryesisht ditën e nisin orën 8, jo ma herët, përveç në rastet caktume si sot. Sot pas më zgju ma herët, a? Pak ma herët se zakonisht. Ok, po besoj që kime kalu ditën mirë dhe pse e zgju ma herët. Besoj që po është një energji pozitive që po mbretra në studio, kështu që i shala më shkon dita që shtu. E, faleminderit shumë, po, gjithë që kom e zgju mirë. Elvana, që shke qenë këtë ditë, jetu punu në për projekte? Mirë shumë, vetë sa jemi rikthy prej verës, realisht edhe prej pushimeve që i patëm pak ma gjata se zakonisht këtë herë, kështu që po mundona me u rikthy në sistem të punës, edhe pse pak e fështirë prej verës, se cili po besa e kemi pak ma fështirë, po kresisht mirë tash e kemi fokusin të puna, të njetë pak ma normale, se vera zakonisht na qetë prej sistemit për shkak të pushimeve, mërgjimtarve që vinë, tjere, kështu që tash po besoj që kam e qenë pak ma qetë dhe ma intenzive me punë. Elvana, cili është roli një ambasadorit vullnetit të mirë në Kosovë, se të shojmë që në nëstop veç të këtanë? E kom sfigur shumë herë, realisht se unë tash më veç i kom bush 10 vjetë në këtë mision, jam në mandat të dytë, se cili ambasadorit vullnetit të mirë që emrohet kërësisht nga një organizat e Kombeve të Bashkuara në New York, e ka për detyrë që të përfaqësoj vendin e vet në fushën e diplomacisë publike kudo në botë, në rastin e Kosovës edhe në vendet që nuk e njohin shtetësinë e Kosovës ose në organizatat në të cilat ne nuk jemi antare. Pastaj ka qenë kërkesa ime që ta ndaj misionin në dy pjesë, mos të jem vetëm zë i Kosovës jashtë, mirë po të sill edhe projekte që kanë të bëjnë kryesisht me të drejtat e njeriut, e kom qenë ma shumë e fokusume të kategorit e marginalizuara, të kategorit të cilat kanë më pak zë, se nuk kanë fare në Kosovë dhe që integriteti tëre nuk është i barabart me se cilin prej nash, kështu kom vazhdu nga viti 2014 e deri në këtë moment që po flasim, kom siel se cilin vet në kuadrë të ditës ndërkomtare për të drejtat e njeriut nga një projekt të ri që e ka prek një kategori të caktuar. Të zëmë për shambull për viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë, për personat me nevoja të veçanta, komunitetet jo shumicë e tjerë. Dhe me thëmë varet se në cilin vetë, në cilin kategorie kam vën fokusin më shumë. Të ka roa me përfaqësu Kosovën në përvende që nuk e ka leju politika Kosovën me shumë në cilat? Po, kam qenë në Nepal, për shambull. Nepali nuk e nje shtetësinë e Kosovës, aty e kam arë dhe qmimin Global Youth Leadership Award nga zëvendës presidenti i Nepalit në ndër kishor punë. Kjo ka ndodhë në vitin 2022. Nëse nuk ka bëj 21, aty dikon, pasaj në UKB, zakonisht kam qenë diri në kone pandemis pjesës e cilës konferencë të organizatës e kombeve të bashkuara në të cilën ne, po ashtu nuk jemi antare, kom përfacu vendin edhe në Marok, në formë online, pasaj në Indi, në Filipine, kështu me ratë, kështu që ka pasë shumë vende në cilat realisht Kosova asë nuk është ditë se është shtetë i pavarur edhe sovranë, dhe kështu që e kom pasë fatin e madhe dhe nderin që me ju tregu që po Kosova ekziston dikon në hartën botërore. Po përse që është ndjenjë shumë e veçantë për ty, kërë e ke përfaqësu Kosovën në për këto vende, ndryshme që edhe nuk e ka njoftë Kosovën? Natyrisht është një detyre dhe është një përgjithsi të i për e madhe, për te i privilegjeve, për te i knacis, unë e shosë si detyre dhe si një mision që tash më është shëndru në mision jetësor, jo veç në mision diplomatik që fare e kam, kështu që natyrisht që përkushtimi edhe përgjithsia ka qenë te për e madhe që zoni i Kosovës me dalë sa ma mirë. Hajde, që shoj që ka keni marë, se unë i që ka keni marë. Êshtë fotografi kur ke qenë vogël, ja? 5 vjeqare në këtë foto, është një nga fotot më dveçanta edhe dvetmet që e kam në këtë mosh. Kjo foto është bërë të doja edhe ka në deqan edhe ka një histori shumë dveçant, sepse në këtë vit kom fillu me ecë për hirtë parë. Për shkak të problemeve shëndetësore që i kom pas prej pas lindjes, pas vjetë fare nuk kom ecë publiko e den, kështu që kjo ka qenë moment i parë kur Elvana është zgju me ecë pas vështirësive që i kisha, edhe është një nga fotot më të bukra që e kam.
Pa, e shojmë edhe buzëqeshjen në fytyrën tonë. Gjithmonë kom qenë tip kështu i buzëqeshur me rruza, me buzëkuq, e kom dashur grimin shumë, edhe kështu që ja kom marr mamit, jo më shku ja kom vidh, ku i ka pas e ku si ka pas ato shminkat, që me u lyë edhe me u duk bukur, edhe zakonisht këto janë edhe në disa foto të shpërfaquna. A çfarë familje ke pas, Elvona? E kom pas një familje jo të letë, jo të zakonshme si e të tjerëve, me vështirësi natyrisht që është ndryshme shëndetësore që publiku tashmë vetësejden, po për te asaj e kom pas një familje shumë të lumëtër, gjithmonë kam qenë fëmijë lumëtër, fëmijë buzëqeshur, s'ma ka marrë diqysh kërkush vullnetin as dëshirën për me jetu, pavarësisht ndoshta që një ku gjatë s'ko mujtë me ecë, unë gjithmonë e kom gjithë atë mundësin qysh me qenë e barabartë me tjertë. Lufta ime ka qenë gjithmonë me qenë e barabartë me tjertë, dhe kjo është arsye pse unë kom vendosë pasaj edhe me punu për çështjen e të drejtave të njeriu, që mi po edhe personat e tjertë barabartë. Dhe kur nisë gjithë shka prej jetës personale, dyqysh e bënë ma me shpirtë, edhe e kupton tjetrin ma mirë, po thamë për te krejt vështirësive, prapë kom qenë shumë personi lumëtur edhe fëmijë lumëtur. Se kom qenë edhe thume me shumë dashni të familjes, të shoqërisë, gjithmonë jam pasi e barabartë, ndoshta ma shumë e privilegjume në familje, se sa që duhet, kështu që ajo më kam bajt, ajo lumëturim kam bajt. Po e shojmë që ke qenë një fëmijë shumë i lumëtur, a flokët për mduket i pas ke pas maka e bardha, bjonde, a? Ngjyra jam është e flokëve, nuk është që i kom as tash të ngjyrosuna, po ma bjonde kom qenë kur kom qenë fëmijë, me kalimin e viteve, ju më këthy ndoshta pak maka brune, për ndryshe në këtë piki kom gja mamit, mami është ma brune, ma bjonde, babi është dhe shkan, ne jemi 4 fëmijë dhe jemi të ndoam dy ngjojmë ka nana, dy ngjojmë ka babi. E përmendet që kjo fotografi është bërë te doja, ke shku shpesh? Te doja, shumë, komplet fëmiria dhe komplet pushimet verore, te doja i kemi pas. Ajo është një shtëpi jashtëzakonisht e madhe, janë 9 fëmijë te doja, 9 fëmijën ka babi, dhe me thonë rjetë prej një familje shumë të madhe, edhe te doja ka qenë lezeti maj madhi mund shumë që ka mujtë ndëjhar me ndurë. Jemi mbledh krejt familja, jemi mbledh krejt nipa e mbesa, jemi atë shumë, sa që si ki idena dhe gjithmon ka pas që ka me bo atë, gjithmon o koni farhareje, jash dhe kënshme që fatmirësisht halon bretran, pavarësisht që ta shumica jo në martu, ne jemi rritë, se cili i kemi ndo shta 30 vjetë e ma shumë, po prapë është kur shkojmë, kur mblidhe me të doja, është e njëjtë harë, është e njëjtë gëzim, edhe kur gjithë s'ka ndryshu realisht, edhe kjo na bën shumë të lumëtur. Qka mojnë men prej kujtimeve të fëmijës kur mblidheni të doja që jeni mblidhë? Cili është kujtimi ma i mirë në shta që e kujtojnë? Krejt halakomën që ja kemi bu doja së shpet, cili t'ja buj brapë sa erë që mblidhe me dhe pse mi të vdhej tash. Mirë po, sinqeresht kemi bu shumë halakoma, zakonisht i kemi pas dhomat e ndome caktu me kush ku ka ndajt. Unë jam shumë e lidhën me qikën e dojes që është në Luxemburg, dojes tjetër, edhe zakonisht ma të i kemi kalu pushimet verore gjatë gjithë kohës. A i ki gjyshret enda, apo jo? Jo, nuk janë. Në atë pjesë kur ke qene vogël, po pësaj i ke pas gjyshret? Po, ata kanë qenë, po nuk nga kam prish, absolutisht nga kam prish. Të doja, jo, kemi qenë të lirë me po që ka kemi dashtë, edhe me prish gjona, edhe me ndreqë, edhe me qajtë, edhe me qesh, kështu që kërkush nuk nga ka thonë, asë gjënë këtë rast, asë gjyshret. Oke, po kalujnë tek fotografia tjetër. Se më ktheve në dukujtime që më t'i s'pas na folë për to, aq më tepër jo publikisht. E kjo është edhe esenca e kësaj rubrike. O, sa e mi, sa vjetë ke pas këtu? Këtu se dive, të sigurisht dikun që aty 5-6, në qatë mosh, ndështa. A ke lujt nusa, a qka? Gjithmonë kom pas qef në buluse. Sikur ke i qikat e vogla. Vellët më kam pëlqy gjithmonë shumë. E mbaj mend e di prej rëfimit mamit që këtë vellë e kom pas dhurat prej halës. Edhe e kom dasht shumë, më kon një fustan cilin unë e kom dasht shumë, edhe që shpom shë edhe këto me buzët kuqe, me ruza, me vellë, me shesherë, dhe me thone kuru me deri në detaj, se kjo ka qenë stilin prej fmi, kom kushtu shumë kujdes dukjes. Nuk e di ku është bu kjo foto, nuk më kujtohet, po edhe kjo është prej fotove të pakta që i kom kër kom qenë fmi. Edhe faktikisht tojnë për herë të parë që po shfaqem publik, se publiku si ka pa. Nuk i ka pa publiku të fatër. Kemi hullumtu. Po shiet. A po për ndryshaj gjithmon duke buzëqet, gjithmon një fmi i harashëm. Po, gjithë.
Gjith duke qesh, bile dhe në raste caktume, ka njerë edhe kur jo mrit, kur është dasht me qenë ma serioze, në raste caktume kom pas problem. Me ndaj serioze. Edhe varet shumë kënde kom për bal, për shamull i kom do persona që si ti shoveq filloj me qesh, nuk e di mas pse, edhe zakonisht kur jemi në do një ngjarje serioze, ose qoftë familjare, ose kështu, dhe më sumë këqërë se filloj me qesh. Dhe shte më sumë këqërë se filloj me qesh. Ako në moment që të ka të rathuje qeshura, që shtu kur s'duhet heq? Po, po, fatkeqësisht, po, dhe bashkë në momente, ka njëherë fatkeqësisht edhe në rastet të vdekjes, kur kemi rast vdekje ndodhë që thjesht me të qesh, edhe nuk është heq fare momente, edhe me zi... Kërë ndodhë për mduhet krejtve. Po, po, kam dëgju që krejtve ju ndodhë edhe me zi përmbash, po nuk jenë, s'kan qenë raste ekstrema, ashtu jemi mbatë. A kine histori, për shumë që këndosh me ndodhë, diçka që po të kujtohet, shtu që... Ka qenë e histori që s'ke mujtë më përmbajt të qesh bashkosë të dosh? Jo, se di ta shka shumë, s'pë di cilën me ta cikë, se ka pas momente tila shumë, po të tema ciklet shmet janë atu kur jemi në ndonjë të pame, ose fatkeqësisht në ndonjë vareme dhe nuk duhet heq me qesh, po nuk mundesh me undohet, po shqyqyr që ka mirë kuptim edhe në këtë pjesë, se zakonisht edhe në ditë të dhimshme ka njëherë duhet me duhet me janë bajt motivin vetës edhe me qesh, po mirë kuptimi është gjithmonë atërisht. Po, normalisht. Okej, po kalujmë të fotografia tjetër, edhe masivisht jemi të familia, edhe që po i shojmë fotot sa ke qenë e vogël. Klasin pak edhe për anën financiarë, për shumë dhe dim që kur kemi qenë matë vegjel, kanë qenë më ndryshe kohënat. A të ka mungu diçka, për shumë, kur ke qenë si kur fmit? Ka mungu diçka, ose ke dosh me pas diçka, nuk e ke pas? Jo, zakonisht, familja është kujdes shumë, si do mos prindrit në këtë pjesë, që mos me mungu absolutisht asgjë. A që më te për edhe të pjesë ashtë ndecore, ku do që dikush ju ka thënë diçka, me dërgu Elvanën për një shërem, për një përmirsem të lëvizës ësaj, ata absolutisht s'kan kursy asgjë. Do shta edhe atëherë kur fares i kan pas mundësit, ose edhe atëherë kur i kan pas gjithmoni kan kriju mundësit që Elvanës mos me i mungu asgjë, kështu që nuk mbaj mend, ose nuk e kam do një peng nga fëmiria të faktit se asi kur ta kisha atëherë e nuk e kom pas, apo kuptan. Fatë mirësish në këtë pjesë. Dije që kushtet ekonomike para luftës, as kusht i ka pas, ku me ditë sa të mira. Kemi jetu një jetë mesatare, besa dhe pas luftës, sepse situata në Kosovë ka qene tilë, po besoj për pjesën dërmuse të shqiptarve. Kështu që edhe ne kemi, edhe unë kom rjedhë nga një familje mesatare, por që nuk nga ka mungu as një arazë që. Cili është kujtimi më i keq, Elvana, që do shta kur e kujtëm fëmijin, nuk të sjellë në nostalgji, nuk ki qef me kujtu që atë moment? Pjesa e qëndrimit në Belgrad, në spital, në dy operimet e para, në vitin 96-97, në kohën e bombardimeve në Kosovë dhe në kohën kër familja Jashari është vra nga policia serbe, ditën që familja Jashari është vra, në kom qenë në Belgrad në spital. Ajo ka qenë një periud të e për rënd edhe për mu personalisht, për edhe për familjen, sepse në vend që të trajtoheshim në aspektin shëndetësor, për çka edhe ishim shku, realisht jemi keq trajtu. Të pakten unë, si e vetëmja shqiptare, jom keq trajtu, i është zakonisht shumë në atë kohë, edhe disa detaje që e kujtojnë periudën e Beogradit, nuk kam qafë së dasme i pa. Realisht kam qenë disa... Nga personeli mjekësor, po, nga personeli mjekësor. Kështu që, po e them publikisht, e kom thanë edhe në dokumentar këta, kështu që atë pjesë të Beogradit, është jashtë zakonisht një traume cila nuk harohet faktikisht, shërohet, po nuk harohet, edhe nuk kam dëshirë me kujtu, as ato detaje që ma kujtuin atë periud, kur kom qenë fmi, nuk kom qef me i pa. Sa vjetë ke qenë? Kom qenë dikun 6-7, se fundi vitit 96-97. Po edhe pse vogël e ke kuptu situatën? Po, absolutisht, në baj me ndi, kam shumë të qartë. Shka ke mendu për shama pëse po të botë kjo keq trajtem? Nga personeli mjekësor? Kom qene vetëmja shqiptare në atë ko, në atë spitali dhe në atë repart të smive. Po mendoj ti si fmi e ke kuptu? Jo, nuk e kom kuptu, po thjesht e kom pa që është një keq trajtim. Realisht në mas të madhe, në mas të rept, po je fmi edhe thjesht adaptuash, pas taj mu më ka ra shumë gjatë, dikun 6-7 muj më ka ra herën e parë me që ndru në spitali, pas taj në operimin e dytë një 2-3 muj, operime cilat fatkeqësisht kanë dështu, nuk kanë qenë të sukseshme, për shkak se nuk jam operu nga doktori që do duhej të operosh, apo nga dikush krejt tjetër, kështu që ka qenë gabimi madhë mjekësor, por që dikur ka laje pjesë. Fatmirësisht që lufta nuk më zuri atje, u ktheva në Kosovë dhe nuk jo mdo prej familjes. Po gjatë asaj kohë ke qëndru në Beograd?
gjatë atyre muajve. Po, po, gjatë atyre muajve, standard kom qenë në Beograd. Familia shumë rol është leju me ardhë me mpa. Bile mbajment prej rëfimet të prindërve që ditën që janë ekstradu familia Jashari, ata kanë ardhë me mtaku në Beograd, po nuk i kanë leju me hy. Kështu që janë këthy, edhe nuk kanë mujtë me mpa, kjo është vetën, po vetën, se nuk i kanë leju familjen. Kështu që kjo është një pjesë, mos me hyma shumë në detaje, se mos me buas familjen mundikeq, kjo është një pjesë të lënë s'kisha dasht asë një fmi në botë me përjetu. Absolutisht të qëqë për asë një arsye, sepse janë pastaj disa mendimet këqia që gjithmonë të mbesin. Është një përjetim i keq që gjithmonë të mbet në jetë. Kështu që s'kisha dasht absolutisht askush me përjetu. Oke, po kthehemi tek kujtimet e mira. Tek pozitiviteti. Edhe tek pozitiviteti. Hajde e shohim një fotografi tjetër. Hajde. Që e kemi në sidh. Po më duke këtu si princesë diçka. I pas një ti pëmiris kështu me vite rënë. Kjo është pas luftës. Kjo është në vitin 2000. Edhe është bërë me një qeshur për ditën e fëmijëve. Unë vitin 2000 kom fillu me punu me organizata jo qeveritare në Kosovë për të drejtat e fëmijëve fillimisht, e pastaj për të drejtat e njeriut. Shumë e re kom fillu me punu me organizata vendore dhe ndërkombëtare. Prandaj si rezultati punës 12 vjeçare kom ardhë tani në misionin e ambasadores. Kjo është bërë pikrisht në një qeshur të vitit 2000. 2000-2001 aty dikon, edhe ka qenë festimi i ditës botërore të fëmijëve. Unë kom qenë prezantuese një aktiviteti që e kishte organizu Qendra Hendikos në atë kohë, e cila merrej me të drejtat e fëmijëve me persona me nevojat veçanta. Këtu shihim edhe me prezantimin, edhe e di që ka qenë një moment shumë i bukur, edhe këtë fustan e kom dhurohet prej hallës. Halat pas ka knojsh me fustane. Ka pas një butik në atë konë pej, edhe po krejt fustanat e veshjet që kam pëlqeshen, i kom pas prej asaj kur kom qenë fmi. E këtë dafina motra është kujdes për grimin, për dukjel. Se zakonisht ajo kujdesej kur kom qenë e vogël. Edhe ideja ka qenë që me u duk si princeshe dhe me dalë para publikut. Edhe më bajmend është dalja e parë e imja këtu. E pas emocione? Shumë, tepër. Dri dhe shaj tëra, nuk e ki i din. Po, dikur që cosha me kalimin e kohës edhe ato duar të rukitjet të ndimonin, po, e mbajmen si një moment shumë të bukur. Elvana, për ndryshe, e përmende që shumë e re ke fillu me organizata, me punu. A e mbajmen me pagën e parë që ka ke bo? Jo, se mbajmen se zakonisht jemi pagu me projekte, kështu që jo nuk e mbajmen që ka kom bu me pagën e parë, veç e di që prej fmi i diqysh kom pas pare në përduri, kom pas pare të mija, për nevojat personale, për luksin që kom dasht mja bu vetës, edhe nuk kom pas as njëherë qef mi marë familjes për qështjet luksit. Zakonisht e kom kursy në atë pjesë, kom dasht që vetëm për gjanat që janë mama dhore, cilat unë s'kom ujtë me imbulu më kujdes familja, për këto gjanat e vugla, kom dasht mi pas të mijat. Oke, dhe ta shfalim për femirin, për ndalim e pak edhe tek adoleshenza, qështë e galu kone adoleshenzës? Unë krej që kam bojë mende dhe prej fëmirisë dhe prej kohës adoleshenësës është që gjithë kom punu, gjithë kom qenë aktive në për organizata, në për projekte të ndryshme, edhe në atë ku ka vazhdu që ashtu. Unë në vitin 2003, kër i kom pas 13 vjetë, pak pa hy në adoleshenës, e kom përfaqësu Kosovën në kongresin e parë për fëmijë me nevojat veçanta botëror në Angli, kështë që prej atëherë kom fillu me udhëtu, edhe mosha adoleshenësës ka shku në atë mënyrë, se gjithmonë kam dashtë me punu, me arrit njët, me u shkollu, krahas vështirësive në shëndet që i kisha, krahas progresit me shëndetin që u dashke pa tjetër me bo puna, për mu ka qenë primare, arritja, sukseset, kështu që dhe adoleshenca ka qenë në këtë pik. Nuk kam qenë shumë tip që kom dalë diskotekave, kafiqave, andej këndej, pak ma e rezervume në këtë pjesë, jo për diqka pëthjesht nuk më ka bërë shumë për shtypje. E zakonisht i kom shiju momentet me shëqni, kur jemi mbledhë në për shpia, në shkollë, në gjimnaz, kështu ka rjetë, po jo shumë tipi daljes në për diskoteka e gjana tila, pak ma e rezervume. Po, Elvana, ku e ke gjithë vullnete për me vazhdu dhe me punu, tu e pas parësysh që nështë ta shumë shatuar, tu s'kam pas vullnete asë më shku diri në shkollë, e tu e pas parësysh që ke pas edhe probleme shëndetësore, ku e ke gjithë vullnetin? Unë kom pas komplet tjetër vizion për jetën, edhe sot e kom komplet tjetër vizion për jetën, ndështë ta kroas më shatareve të mija për cilat për dikon dështë ta ka qenë primare martesa, fejesa, për dikon tjetër, diqka tjetër,
Unë kom pas komplet tjetër vizion tjetës. Këtu kanë qenë krejt gjona, më i me thonë, terciare ose të fundit për mu. Për mu ka qenë shëndetje e para, karjera e dyta, integrimin në formë të barabart në shoqëri, thyrja e tabuve, diskriminimeve, që ka pas shumë për gjatë kohës edhe për gjatë jetës. E vullnetin e shumë e thjesht, e kom gjetë të familja, fillimisht, pastaj të shoqëria. Kom një shoqëri shumë të madhe, shumë e lidhur me pjesën e shoqërisë, edhe për mua e kanë atë ndikimin edhe rëndësinë e njëjtë me familjen, sepse nuk mundesh asnjëherë me mri gjona njëjtë pa pas edhe një shok edhe një shoqe që qëndron mbrapa krahas familjes që veç dihet që e kemi aty vazhdimisht ditë të mira edhe të këqija. Kështu që Elvana është motivu me shumë pak. Nganjëherë edhe ke shumë me aty motivin me krejt pak fjalë ose pak gjona, po edhe ma ke ngrit motivin me njëherë me një fjalë të mirë ose me një diçka të vogël të mirë. Po një njeri shumë pozitiv që e kam familje është babi, edhe kryesisht, sa herë që unë kom qenë ashtu për tuke, babi ka qenë ai që më ka kapë dhe ka thunë qau, qau, se ti mundesh mi a dalë prapë. Ka pas momente kër je dërzu për shembull, për që për tu është afru babi, qoftë shoqënia dhe... Ka, babi, nana, të dy të ka një rol të jashtëzakonshëm në këtë pikë. Po, normalisht, ne njerëz jemi, sa do që mund të jemi të fort, mund të cilësohemi të fort, ka momente që ti thjesht ndihesh për tuke dhe mendon që nuk mundesh mi a dalë mu, edhe këtu, natyrisht që bëjmë pjesë faktor të ndryshëm që vinë nga jashtë. Do me thënë, sepse ne jetojmë Kosovë dhe i dim paragjykimet, i dim krejt sfidat me cilat përballemi, mirë po mirë që kemi njerëz cilët në ngrehen prej greminës edhe vazhdojmë së reshtutje. Duhet me qenë gogja me fatë për me pas familjen dhe shoqnin që të ngrehen, të ajapin dorën, nuk luajnë më u dërzu kërë. Po, pa tjetër, absolutisht në këtë pike konsideroj vetën shumë e fatë. Si në aspektin e familjes, si në aspektin e shoqëris, janë dy pika kyqe që një person, sidomos e cila përballet me vështirësi shëndetësore, e mbaj në jetë, është jashtë zakonisht e nevojshme. Kështë ndru në PEJ, gjimnazën e ke përfundu në PEJ, në shtetë e BES, pas taj për studime, ke ardhë në Prishtinë. Kam ardhë në Prishtinë, po. Kam studiu në vitin 2010, kam fillu studimet. Kam studiu shkenca politike në Universitetin e Prishtinës dhe gazetari dhe komunike masiv në Universitetin OAB, në Kolegjin OAB. Qëfar në zonë se ke qenë? Unë kom qenë bursiste. Apo? Kështë që kom qenë studente shumë e mirë. Pavarësisht që në kohën e studimeve, kom pas një sfidë shumë të madhe prapë shëndetësore, se jo për në shtru një operimi shumë të randë në Austri, cilë ishte kthesë historike për jetën time dhe për përmirësimin e lëvizjes. E mbajmen që vitin e partë të shkencave politike në UP e kom kry në karocë, shumicën e kohës. Më thunë kom qene palëveshme, edhe aty me ndimin e babit, nanës edhe motrës e cila jetën të në Prishtinë ishte e martu me këtu. Ja kom dalë, pavarësisht që ka qenë shumë shtirë, me shumë paragjykime, me shumë sfida. Pastaj se kom përfundu vitin e partë, kom shku sërish në operem në Austri, mandej kom pauzu një vjetë dhe jom rikëthy në Prishtinë për tjetu e vetme, komplet, e kom regjistru dhe fakultetin e gazetaris edhe i kom përfundu të dyja paralel në vitin 2015. Mandej në 2014, kure mora misionin e ambasadores, ishte po ashtu këthes historike për jetën time, se kalova në një nivel komplet tjetër të punës edhe të përfaqësimit të Kosovës, edhe jetë ndryshoj tërsisht. Mandej, jo marë krejt me gjona tjera. O, Elvana, je një shembull për të mirë dhe frymëzim për krejt gratë shqiptare, si do mas gjithan dushat dhe ata njerëz dhe gratë, qoftë dhe njerëz shtetuar që kanë probleme shëndetësore, që mbët me u dërzu kërë. Faleminderit shumë. Faktikisht, unë kam vendosur me folë për jetën time pas dikun 3-4 vitesh të mandatit par të ambasadores, se fillimesh nuk kam dashtë që fokusi i medjave dhe i njerëzve me qenë të jeta personale e Elvanës, po të jeta profesionale e saj. Po mandej me kalimin e viteve, e kom pa të arsysh me mendoa këtë pjesë të historisë që publiku nuk e dente, pikresht për me i motivu të tjerët edhe me i nalë para gjukimet me cilat edhe unë përbalesha në atë kosi ambasadoria e pare vullnetit mirë, aq më tepër që kishte disa vështirësi në lëvizje. Kështu që kjo është ideja vetëm pse unë kam vendosur me fol haptazi, thjesht për me ju tregu njerëzve që krejt njerëzit janë normal, krejt njerëzit janë të barabart, krejt munden me arritë suksesin jetë, krejt munden me qenë përfaqësues të shtetit edhe s'ka rëndësi se si dukemi. Do të thonë nuk është bërë me ndonjë
tendencë tjetër, po jam e lumtur që edhe në këtë pikë është pritja zakonisht mirë edhe prej mediave dhe prej publikut. Sa mirë që e ke dëshmu këtë. Po e shohim edhe një fotografi tjetër, sa bukur po dukesh. Faleminderit. Kjo fotografi është bërë nga një person që unë e kam pas idol kur kam qenë fëmijë, më përmend moshën e adoleshencës, se tash më kujtu. Është fotografia që është realizuar nga Fadil Berisha, fotografi ynë i mirë njohur në New York me famë botërore. Unë e kam pas Fadilin gjithmonë idol, se gjithmonë ka pëlqyer me qenë fotomodele kur kam qenë e vogël. Edhe fotot i kam dashur gjithë, edhe thojsha kam ardhur dita që edhe mua Fadil Berisha kam ma bu një foto. Kur kam qenë më e re, edhe ka qenë shumë ndjenjë e veçantë kjo. Është bërë në vitin 2017, pikresht në studion e ti në New York. Edhe kur kom shku, ka qenë për mu si një andër e realizush me të isha, wow, le që Fadili po më bën foto, po pikresht edhe në studion e ti. A i ke tregu Fadili për po, këtë të sëri? Po i kom tregu, edhe ka priti ashtë zakonisht mirë, Fadilin e kom shumë bështatë, së është një njëri që japë shumë dashni, edhe mandej, sa herë që kom shku New York, gjithmonë ka bu foto, mandej më ka thirë vetë, edhe këtu më ka thirë vetë, kure ka kuptu që jam, sepse një ke si ambasador, po nuk s'kemi pas takim për para, edhe më ndej kur i kom tregu ka qenë emocion shumë i veçantë edhe për të. Kështu që kjo është një nga fotot që e kam shumë për zamër. Edhe po të shka ngrimje me smoke i ajtë, kështu shumë po të shka i ka. Faleminderit shumë. O për ndryshe, fotografi artistike, gjithmonë realizam, po ki pëllot. Ka qenë edhe kërkes e fotografe, më ndej dikur mas misionit, mas ishe mura misionin e ambasadores, ka qenë kërkes e fotografe i pëlqen të ftyra, ku i dione, hajde ta bëjmë një foto, hajde ta bëjmë një sesion, edhe unë spritoj shahet, si hobi kështu të e pas, kështu që po kam shumë fotografit, fotografet ndryshëm. Po kjo e Fadilit për shkak të historisë edhe faktit që gjithmonë kom pas qef me pas një sesion të Fadilit të shumë e veçantë. Po dhe përndushe gjithmonë, për gjithdo fotografi, je dhe paraqitje televizive, je e ndryshme, e veshme, mirë. Do kësh bukër. Prej fmitje, po dhe, prej fmimo. Prej fmim e bust kuqe, Elvana, identifikohet me bust kuqe. Falem derit për ndryshe, për komplimentin. O, s'kua që, okej. Në këtë pik, për ndryshe, i kom kushtu shumë rëndësi edhe kur kom dalë me përfaqësu shtetin jashtë, i kom kushtu shumë rëndësi edhe detajeve në veshje, sepse diplomacia publike kërkon këtë gjë. Ka pas shumë momente që unë jam prezentu me veshje kombëtare të ndryshme të Kosovës, me pleqë në kokë, me ndonjë detaj, të ndonjë qafore që e ka një prapavi të veçantë, kështu që përveç fjalimeve në këtë pikë kujdesem edhe për paraqitjen publike me dërgu diçka në botë që rrjedh prej Kosovës. Falem dhe tani për fëmirin, adoleshensën edhe studimet. Ndërkash tani kemi me dojlë dhe tek takime që i ke pas si ambasadore e vullnetit mirë, që t'ka roa përmendet, që t'ka roa dhe me utu shumë në përvendet të ndryshme, po t'ka roa dhe me utagu me personalitetet të ndryshme. Që tash kemi me i shfaqë disa prej fotografive edhe me i komentu bashkë. Hajde. Kjo është Madeleine Albright dhe kjo është një nga takimet më të veçanta që i kom pas në jetë në 20 vjetorin e çlirimit të Kosovës, kur zonja Albright e vizitoi shtetin e Kosovës. Këtu jemi në rezidencën e ambasadorit amerikan, e kishte organizuar një pritje të veçantë për disa nga personalitetet e zgjedhura të Kosovës, kështu që unë kam qenë e zgjedhur prej ambasadorit amerikan që më shku me taku zonjën Albright dhe ka qenë një takim i cili gjatë gjithë jetës kam ngel në mendje, se përndryshe kjo ishte vizita e pare pas luftës e zonjës Albright në Kosovë dhe e fundit e saj para se të ndronte të jetë, edhe kam mbajtur gjithmonë si një kujtim shumë të veçantë. Elvana, ke pas mundësi me bisedu pak me to? Ta tregoj edhe një detaj, po, kur kam qenë e vogël, babi gjithmonë më thoshte ti ke më u bë si zonja Albright. Edhe më ndej ka qenë shumë interesant kur e kom taku dhe ja kom tregu këtë detaj. Po, kom bisedu shumë shkurt, për shkak se secili e kishe minutazhën e caktuar të bisedës me të, meqense kishte shumë personalitete. Ja tregove këtë detaj që ka thënë babi? Po, ja kom tregu detajin edhe realisht asaj ka ardhur shumë mirë kur e ka kuptuar që Kosova e ka një ambasadore të vullnetit mirë, sepse jo vetëm amerikanët, por komplet arena ndërkombëtare e din rolin edhe rëndësinë e një ambasadore të tillë, kështu që reagimin e ka pasur jashtëzakonisht mirë, edhe di që vetëm ka thënë vazhdo me punën tënde të mirë se një ditë kemi ndryshu botën, kështu që kjo më ka mbetë shumë në mendje edhe e kujtoj gjithmonë edhe natyrisht mbetet një fotografi ikonike për mua. Sa ndikojnë fjalët e tilla
të këte, sot japin motiv kur a merë fjallë tila, si të mos prej një personaliteti si kur absolutisht në dikujnë shumë, ka shumë rëndësi të kënë kush që kam thot, ama kush si do mos cili person po ma thot. Kështu që natyrisht që prej personaliteteve të tila që janë të dëshmuara në jetë, në diplomaci, në qka do që ti kërkosh, natyrisht që ka rëndësi shumë të veçante dhe si kur ta jap një farloj sigurie ma të madhe që ti me vazhdu tutje, e shenë një farme që je në rrug të drejtë. Ok, po kalonim tek fotografia tjetër dhe takimi rrodhës. Kjo është Cara Delevingne, aktoreja dhe modelja ndër më të famshmet në botë. Kjo është një moment shumë i veçantë në vitin 2019 në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, po merrnim pjesë bashkë të dyja në samitin e filantropëve të botës. Kanë qenë dikon rreth 900 pjesëmarrës të niveleve të ndryshme brenda asaj sale, nga e gjithë bota. Unë e kisha fjalimin kryesor për Kosovën me temën Kosova, një histori nga dhimbja në sukses. Ka qenë nga fjalimet më të veçanta cilat i kam shkru, edhe në fund të fjalimit pa ta zgjedh që personaliteteve që ishin tutje pas meje në panel të dhuroj varset e punuara nga viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Këto varset që i kene shfaq bashkë me modelin. Është e punuar nga to, edhe Cara Delevingne ka marë dhurat prej meje, pikresht në shenjë se kom dasht me la një gjurmë të Kosovës, të dhimbjes së Kosovës, por edhe të krenaris në të njëjtën kohë, brenda Organizatës së Kombeve të Bashkuara, ka qenë një nga fjalimet që është duar trokitë më shumë ti në karjerën time, ku e gjithë sala është zgjuar në këmbë, edhe do të mbaj si një nga kujtimet më të mira. I ke të regua modelës Cara Delevingne për varsën edhe historinë që ka? Po, Cara ka qenë e para që ka ardhë dhe më ka përqafë në skenë, ka dalë pej salës, momentin që është kryu fjalimi, unë kom qenë shumë emocionume, sidomos kur kom folë për këtë pjesë, për pjesën e viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës, edhe mbaj mend shumë mirë përqafimin e saj, dhe mbi gjitha para se të niste komplet eventi, kjo erdhi u afru me ma kërku një adapter për me mbush telefonin, unë nuk është që ja kom ndu me endjen shumë për me pa kush është, se isha e koncentru me të fjalimi, edhe kjo veç u kësi i thash shumë bukur për dukësh, unë u kësi i vaj thash, okej, falem derit shumë gjithashtu, tha, a ke një adapter një mbushës, thash, jo nuk kam, s'kisha dhe vazhdoj, kur mas një 5 minutave, kom këqyre dhe një herë mirë, thash, wow, ka, Delevingne, edhe unë heq kështu, as me andu me endjen se kush është, edhe me andej përqafimi, soj edhe krit bisida që e kemi bu, kemi qenë ullun ofër, si që dhe përshijet në foto, ka qenë një emocion shumë i veçante, një kujtem të jeti bukur. Për ndryshe kam kontakt, vazhdojt kem kontakt me stafin e soj, shumë herë kemi bërë plane dhe që kjo dvijë në Kosovë, po s'ka ardhe në momenti. Oke, po pësojmë që ndoshta shumë shpejt ka me ardhë modelja Cara Delevingne edhe në Kosovë. Mund të jetë e mundshme, mund të jetë e mundshme. Mundat me qene mundshme, pas keni bisedu që... E kemi bisedu moti, unë thashë jam kontakt me stafin e saj, kështu që ka mundësi, nuk e përjashtoj mundësin, po nuk e di kur. Oke, po vazhdojmë edhe me fotografit e tjera. Edhe kjo është shumë fotografi e veçantë, në foto shihet zonja e madhe Nexhmije Pagarusha. Kjo ka qenë pjesë e projektit tim, fytyra kryesore, e projektit tim të vitit 2017, fushatës një fije dritë për viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Ka qenë pjesa kryesore e klipit, edhe momenti më i bukur, edhe klipi më i bukur që mund të realizojnë do njëherë, ose projekti më i bukur që mund të realizojnë, sepse kishte një rëndësi të jetë të veçantë. Kjo është nga konferenca për mbyllëse e fushatës një fije dritë, kur zonja Nexhmije Pagarusha për kundër shëndetit të saj ti për të dobet, i mbledhi forcat edhe erdhi në konferencë me qenë me ne atët. Të karoha me bisedu me zonja Pagarusha? Po, e kon vizitu para prakisht, para se ta merja në projekt shumë shpesh në shtëpinë e saj, por edhe pas projektit, sidomos në kohën kur kam dëgju që ka qenë ma keq me shëndet, edhe ka qenë një zonjë të për e ma dhe prej së cilës ke pas që ka me mësu. Ka pas një jetë të miksu me plot gjana, me thyrje të jashtë zakonshme të tabuve në kohën kur ndoshta se kemi mendu fare, kështu që jo pashkas mbetet bilbili Kosovës. Më bëjnë me ndo një fjallë që të ka thonë Nexhmije Pagarusha dhe ndoshta e kujtonë fjallën e saj nuk e harranë? Dishka kur keni bisedu? Kemi folë shumë gjana, kryesisht kjo fliste për, kishte nostalgji për jetën e saj, për të kalumën e saj. Në disa raste ishte lumtur për gjithë shka që pëndodhe në Kosovë, në disa raste ishte edhe zhgënyër, realisht. Kështu që më vind të keqë, në një moment ka qenë shumë zhgënyër me pështetjen shtetërore që
jip të artit në përgjithsi, edhe më vinte të keq tash i zhgënimi në sytë e saj, duke ditur kontributin e madh që e ka dhënë për kulturën, sidomos për muzikën kosovare. Po më vjen mirë që kjo ka lënë një trashëgimi të pashlyeshme tek ne, tek gjeneratat e reja, kështu që pa diskutim që kam e u kujtu gjithmonë, e unë jam shumë e lumtur që edhe unë kam e u kujtu gjithmonë, duke pas pjesë të projektit që mbetet shumë i veçantë. Okej, po kalojmë tek fotografia tjetër. Po pse që kemi fotografi ende, po. Kjo është nga përfaqësimi i parë i Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara në New York në vitin 2015. Më njëherë pak muaj pasi kisha marrë mandatin e ambasadores, kam qenë pjesë e konferencës botërore për diplomacinë publike, samitit botëror të diplomacisë publike dhe pikërisht kam folur për krijimin edhe zhvillimin e diplomacisë publike në Kosovë. Natyrisht mbetet një nga fotot më të veçanta dhe momentet më të veçanta se ishte hera e parë që zëri i Kosovës u dëgjua nga një ambasadore e Vullnetit Mirë e Kosovës brenda Organizatës së Kombeve të Bashkuara, totalisht e barabartë me shtetet e tjera. Kur e shek këtë foto, çka kujton, ke pas emocione në ato momente? Shumë, kam pas emocione, ka qenë shkuarja ime e parë në Amerikë për ndryshe, kam qenë e re, 25 vjeçare, shumë e re, me një përgjegjësi tepër të madhe për veten edhe për shtetin. Stresi ka qenë jashtëzakonisht i madh gjatë qëndrimit të asaj jave në New York. Ka qenë pikërisht në kohën e zhvillimit të punimeve të asamblesë përgjithshme të OKB-s, kur realisht e tërë bota zbarkon në New York. Kështu që mundësitë për takime me njerëz të ndryshëm, me personalitete të larta kanë qenë tepër të mëdha. Ka qenë edhe delegacioni i Shqipërisë në atë kohë atje dhe zakonisht të gjitha koordinimet i bënim bashkë dhe e kujtoj si e një nga momentet më të lumtura, po gjithashtu edhe më sfiduese. Po kur ki emocione, kur ki stres, qysh edhe po e thu që kur ki fjalime me përgjithësi të madhe që i ke pas, për shkak të çka bën ato momente, qysh e qetëson veten, cili është qelsi që i kom su do teknikat të frymarrjes, cilat me kalimin e kohës mi kam mësu edhe përvoja, po mi kam mësu edhe psikologja ime, kështu që mundona me qenë shumë e fokusume tek fjalimi, tek emocionet e mija që mos me udridh, haroj gjithë çka që po ndodhë se ka ndodhë jashtë në atë moment, për mu ka rëndësi vetëm dalja sa më e mirë para publikut edhe para njerëzve të botës, edhe natyrisht që qetësohesh pastaj, mundona mos me marrë informata negative nga jashtë, mos me qëndru shumë afër telefonit se ndikon, jashtëzakonisht shumë ndikon, një koment i vogël ndikon kur je para daljes në skenë. Mos flasim për me marrë ndonjë lajm të keq prej familjes, shoqërisë ose kujdo, kështu që mundona me qenë larg kësajna, fokusin e kam vetëm deri të kryet fjalimi, mandej të ndodh çka të ndodh. Elvana e përmend edhe psikologun që keni shkuar edhe te psikologu e që po më duket që viteve të fundit tek ne a mendon që është duke u thykje tem tabu që po, nuk është po, dhe fatmirësisht marrë me shku te psikologu. Po, dhe fatmirësisht prej kohës pandemisë që njerëzit e kanë pasur ashtë nevojshëm shku te psikologu. Përderisa në këtë vedi e kam ditë më herët para pandemisë, edhe bile kur kemi rënë në pandemi, jemi izolu, shqetësimi edhe halli më i madh ka qenë si ka më qenë gjendja emocionale njerëzve pas daljes nga izolimi, se thjesht ditë që nuk mundet me nashkaktu ku me ditë nëj kiamet Covid-i, po si ka me rrjedh pastaj, si kemi me qenë me gjendje emocionale dhe fatkisisht pasujat vetë se po shien. Natyrisht që konsultimi me psikolog për mu është jashtë zakonisht e rëndësishme, në këtë pik Antigonën i dërgoj shumë për qafime prej këto Antigona, që në ICD o e cila në vazhdimësi është marë. Antigonën kemi dhe mikët të misionit shumë të mirë. Në vazhdimësi është marë me gjendjen emocionale e timen, sidomos kur kom pas nga rkesat shumë ta qoftë punës, qoftë para operimeve, edhe kështu që më kanë ndihmu jashtë zakonisht shumë. Edhe e them kështu hapur, me zë të lartë, të bërtit, ndoshta kërkoni ndihmë profesionale, se nuk është mare, nuk është turp. Po, ki një mesaj për këtë ata që përna për cilin, edhe ndoshta kanë probleme të njëta që i kalu, edhe te kanë ngarkes, kanë stres, po për shambull kanë frikë me shku të psikologu? Nuk është frikë, se ose edhe përshkak mentalitetit të taj mare me shku të psikologu, pëse me shku. Ama du të me thy dikush këtë mentalitet, edhe unë jam kundër mentalitetit që aktualisht ande po mbi zotran në Kosovë. Madje jam shumë e zhgënjyme, më ju të thanë lirisht prej verës e këndej, sepse sa ka mendu që kemi ecë
përpara me mentalitet, sa e kom pa që jemi shumë rrapa me disa gjona. Dhe kjo është e dhëmshme. Sado që ti punon për çështjen e drejtave të njerëzit, e integrim të barabartë, e mendësi të hapur, prapë e shën diku në disa qushe të qyteteve të ndryshme që kemi ngjitur në patriarkalizëm. Edhe kjo është e rëndë. Definitivisht të paktën për mua ka qenë shumë e rëndë dhe mbetet. Kështu që duhet me pas një mendje pak më të hapur, duhet me kërku ndihmë profesionale ku nuk ndihemi mirë, nuk është turp, nuk është mare, s'është mare as me qajt. Edhe kështu që njerëzit me qenë vetvetja, thjesht këmbgulja ime kryesore është njerëzit me qenë vetvetja me të mirat edhe me të këqijat e tyre, se nuk mundesh me ndryshu edhe nuk e shoh të arsyeshme me ndryshu për të tjerët. Nëse du me ndryshu, ndryshoj për vetën time, po jo për të tjerët. Kështu që ju kisha lut që ndroni vetvetja edhe mos ju vi turp me shprej as emocionet pozitive e as ato negative. Që apo e shumë një fotografi të sa ka qenë Covid dhe për më duket? Po, kjo është pikresh në vitin 2021, e thash në ustimin tim në Nepal, marja e qmimit Global Youth Leadership Award nga zëvendës presidenti Nepalit. Këtu kom qenë një sfit të jash zakonshme se sa isha operu, po e kaloja operimin e 9, edhe s'kisha fillu ende mirë me ecë. Edhe kom shku nga Kosova në Nepal, kom shku në Karocë, mendim të Karocës, e vetme natyrisht, po e shoqëruar me asistentët që shteti Nepalit i kishte siguruar për mua, edhe jam zgjun kam ka dale, kom hecë krejt ka dale, veç me dalë në skenë me marë qmimin edhe me u këthy prapë. Ka qenë udhëtim shumë sfidues, se shumë i largët, në gjendje jo fort stabile shëndetësore, mirë po do ashtë pa tjetër me qenë prezente fizikisht që me marë qmimin. Po krejt motivi edhe krejt vullneti maj madhë ka qenë që po shkaj me pru një qmim ndërkomtar nga një shtatë që nuk e ka njohur Kosovën. No, faleminderit Elvana shumë për krejt gjonat e mira që i bën. Faleminderit për motivin që vazhdojnë me ja u jetë shtetarve. Faleminderit, faleminderit edhe juve. Po më duket se dia jemi ka punë, ja kemi alo dhe dy, se kam e histori shumë të veçantë për një foto që e pashë që kaloj. Kjo është qmimi fundit që e kom marë në Tajland, vitin e në fakt këtë vit, më falë se shumë udhëtime ka një nga troje dhe vitet, këtë vit në janar të këti viti në Tajland, është Global Change Maker Award që është ndoa nga ish ministri jashtëm i Malavit dhe zyra e OKB-s në Tajland, për krejt punën time në qështjen e të drejtave të njeriut në nivel global, kom qenë në mesin e 50 personaliteteve nga mbar botat të cilat janë nderuar me këtë çmim, në ndërim të tri figurave kryesore, Mahatma Gandhi, Nelson Mandela edhe Martin Luther King. Cila fotografi tha që dashta me një që ishte me fjalë kjo, në flamurit të Kosovës. Kjo është në vitin 2016 në Dubai. Edhe ishte konferenca e liderve të rinë në Dubaj. Realisht isha njës pashtu për herë të parë me përfasu Kosovën edhe që ka ndodhë dhe është një histori që për e thamë për herë të parë publikisht humbë kuferi, bagajë. Edhe që ka me bo, fjalimi ishte ditën e dytë, s'kisha laptop, s'kisha veshje, këto ishin veshjet me cilat isha shku rrugës. Edhe u alarmu krejt ekipi organizativ, ambasadorës e Kosovës i ka hum bagajë, s'ka bagajë. Okej, hajde ditën e parë, po vjenë se erdi. Hajde ditën e dytë, unë gjendë shë adiqysh me veshje. Ditën e tretë, po vjenë organizatori, tha ambasadorë është koha e fjalimit Kosovës, si doja bëjmë? Tha shonë, fjalimin dojë mbaj, tha po si dojë mbash, nuk e ke laptopin, tha dojë shkruaj për fjalimit unë me telefonën. Edhe e kisha shkru prej fillimit. E kisha shkru fjalimin vetë, si çdo herë natyrisht, edhe e dija ndoshta jo me pikë me presje, po e dija kontekstin kryesor se çka do të flisja. Edhe ul natë në dhomë edhe me telefon e shkruaj. Gjatë gjithë natës e rikonstruktoj fjalimin edhe dal të nesërmen. Thash, okej, me qenë se s'ka laptop, a mundi një veç flamurin e Kosovës mrapa në një projektor, dhe unë për e them fjalimin dhe në regull me ato veshi që i kisha. Edhe ashtu ja kam bo. Definitivisht edhe ka dalë, jo që ka dalë te për mirë, po u duar truket në masë të madhe, e rëndësishme që zani Kosovës edhe fjalimi, do me thënë, u krytë duke, as kishte farë rëndësi, as nuk kisha gre, mas i qiqa zgjë, do me thënë, krejt ishi në bagaj, mas dikun 3-4 dite që ndrinin Dubaj më ka hard bagajë dhe e di që ma dej këjtë konferenca ranin shuploka i erdi ambasadorës Kosovës bagajë se mbeta pa veshje pa asgjë, kështu që kjo ka qenë një sfidë shumë e madhe, definitivisht ka qenë siklet, po që ja dola dikur, thashë jo, fjalimi do mbahet dhe pik.
A nuk po çuditem se për çdo gjë deri tash ja ke dol, kështu që ama ka qenë sfidë që atëherë ka qenë shumë sfiduese, po sot sa herë kujtojmë qeshet shumë. Po besoj në ato momente ke qenë garant në siklet të madh për fjalën edhe për kreta to. Jo, nuk e ke idenë se s'm kishte ndodhur realisht më herët edhe ishte shumë absurde. Po edhe vet rruga deri në Dubai ishte shumë sfiduese për shkak të ndrimit të aeroplanëve, kështu. Po ja dolëm, u përmbledhëm edhe ja dolëm. Ja ke dalë, faleminderit Elvana shumë për historinë që e ke ndo, historinë e fëmijërisë, adoleshencës, karrierës, punës, edhe fotografitë që i dove bashkë me neve dhe publikun. Faleminderit shumë, edhe për mua ishte një emision shumë i lezetshëm, shumë më i veçantë se sa të tjerë. Zakonisht nuk e prisja që kemi me folë për kaq shumë detaje të jetës personale dhe profesionale, po sinqerisht më ke rikthy në kohë dhe në kujtime jo që nuk i shoh shpesh këto foto, i shoh shumë shpesh, po nuk i mendoj krejt ndodhit që kanë shumë të mendohet deri te ajo foto siç ti shpreh sot, po shpresoj që ka qenë një rrëfim i mirë për shikuesit edhe dikush e ka gjetë dikon një motiv, një cok motivi, ose e ka gjetë vetën në rrëfimet e mija. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Elvana, na këtu po e përfundojmë.